Mirëmbrëma dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve në ekranin e Kanalit 7, ku ndër të tjera do të ndiqni. Policia val arrestimesh pas protestës së opozitës, 18 persona përfundojnë në pranga për aktet e dhunës gjatë tubimit, disa efektiv dhe qytetarë të lënduar. Berisha paralajmëron se protestat e ardhshme do t'jenë më të mëdha. Rama u tmerrua nga reagimi i rinis, urdhëroi dhunën policore mbi qytetarët paqësorë. Rama e quan arritje historike aderimin e Shqipërisë në bordin e paqes të Donald Trump. Kryeministri thotë se ky vit do të jetë kyç për negociatat e antarësimit. Policia arreston 3 persona të përfshirë në trafikun e drogës në Tiranë, sekuestrohen 1.3 kg kokain, kapen armë, municion luftarak dhe shumë parash. Mëngjesisht me lajmet, policia e Tiranës shoqëroi një numër të madh personash për protestën e të shtunës ku pati akte dhune. 18 prej tyre u arrestuan, ndërsa të tjerët u liruan gjatë orëve të natës. 11 efektiv morën lëndime nga gurët dhe molotovët, ndërsa 5 qytetarë u trajtuan në spital nga hedhja e gazit lotësjellës. Pas protestës së opozitës mbrëmjen e së shtunës, policia identifikoi 37 tubues, të cilët hodhën molotov dhe goditën uniformat blu të angazhuara në mbarvajtjen e demonstratës. Prej tyre 18 përfunduan pas hekurave, çka pasoi edhe me një përplasje tjetër, kësaj here mes deputetëve të opozitës, mbështetësve të tyre dhe forcave të policisë brenda komisariatit numër 1. Mes të shoqëruarve ishte edhe një fëmijë i mitur, i cili u lirua pas mbritjes së prindërve të tij në ambientet e policisë. Pamjet e siguruara nga Vision Plus tregojnë momentin kur kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, deputetët Flamur Noka dhe Tomora Lizoti kërkojnë lirimin e mbështetësve të arrestuar të tyre, duke debatuar ashpër me policinë. Kush je ti që më ke dhënë mua policën përpara? Kush? Në cilin ligj të thuhet ty që polici pengon deputetin Bilie Sutra? Po gjoj. Atëherë, unë jam përfaqësues i policisë. Unë jam deputeti i Kuvendit të Shqipërisë. Shumë mirë. E kanë me ligj. Statusi i ligjit për statusin e deputetit aksesoj pa njoftim çdo institucion publik. Deputeti salla ku bëni mbledhjet. Ndërkaq 11 nga blut e policisë u lënduan në tubim në krye të detyrës, të cilët u vizituan nga drejtori i policisë të Tiranës Elton Alushi, por fatmirësisht nuk kanë patur probleme të rënda. Të lënduar përfunduan edhe 5 qytetarë, të cilët morën mjekim në urgjencë dhe u dërguan më pas në shtëpitë e tyre. Opozita mbajti të shtunën protestën e radhës, duke kërkuar dorëheqjen e kryeministrit Edi Rama dhe të numrit 2 të qeverisë, Belinda Balluku. Protesta e 24 janarit e organizuar nga opozita është cilësuar si një akt dhune i papranueshëm nga kryeministri Edi Rama. Me anë të një reagimi në rrjetin social X, kreu i qeverisë u shpreh se ky tubim kaloi në një degenerim të pandalshëm dhe dëshpërim të pangushëllueshëm, i cili nuk i shkon një vendi evropian. Rama theksoi se protesta është e drejtë demokratike, por dhuna e organizuar nuk ka asgjë të përbashkët me lirinë e shprehjes, duke i cilësuar protestuesit si mercenar. Në fund të reagimit të tij, kryeministri shprehu solidaritet me punonjësit e policisë që u plagosën gjatë përplasjes me protestuesit. Lideri i opozitës Sali Berisha akuzoi Edi Ramën për dhunën sipas tij njerëzore ndaj protestuesve paqësor. Ai tha se kryeministri është tmerruar nga reagimi i qytetarëve dhe veçanërisht i të rinjve që mbushën bulevardin Dëshmorët e Kombit. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha paralajmëroi se protesta 24 janarit ishte vetëm fillimi i asaj që e cilësoi si vala e tubimeve të papërmbajtshme. Në një konferencë për mediat, kryedemokrati u shpreh se reagimi i kreut të qeverisë tregon se është friksuar nga revolta qytetare. Pa dyshim që do ketë protesta dhe vetëm protesta. Ne jemi në kilometrin e fundit. Këtu ne të gjithë potencialin ton dhe unë pres që ato të bëhen të papërmbajtshme dhe ju siguroj se do bëhen. Ndaj dhe të Meri Ram që i quhet mercenar, rrugeçër, lagjesh, të rritë të ndershëm, dinjitos, guzimtar, student, punëtor, të pa punë, por që kishin dalë për ndërgjegjjen e tyre. Krye opozitari nuk ndali as akuzat, teksa theksoi se ndaj protestuesve u përdor dhunë. U përdorën topa të ujit dhe mjetet të tjera.
u goditën me Shkopi protestues paqësor dhe u arrestuan, u ndaluan brutalisht në akte që lartësohen në krime kundër njerëzimit. Sipas Berishës, këto protesta nuk janë tubime me interes partijak, por një ndërgjegjësim për qytetarët ndaj padrejtësive. Nuk është protest kjo as për një person, as për një parti. Është protestë ndërgjegjes qytetare, është protestë ndërgjegjes kombëtare. Kur themi po vidhen rreth 4 miliardë euro me portin e Durrësit, këto janë pasuri të çdo shqiptari dhe jo vetëm të opozitarëve që protestojnë. Këto janë pasuri të fëmijëve të çdo shqiptari dhe jo vetëm të fëmijëve të opozitarëve që protestojnë. Sali Berisha cilësoi rinin si faktor kyç për rrëzimin e qeverisë, ndërsa apeloi ndaj policisë që të shmangin dhunën në protestat e ardhshme. Kryeministri Edi Rama e cilësoi arritje historike e ftesën e Donald Trump për t'u përfaqësuar në Bordin e Paqes. Shqipëria tashmë është kontribuese në tryeza të rëndësishme dhe kjo për shefin e qeverisë është tregues i forcimit të pozitës së vendit tonë në arenën ndërkombëtare. Ftesa për Shqipërinë për të qenë anëtare e Bordit të Paqes u cilësua historike nga kryeministri Edi Rama. Në serinë e radhës të podcastit të Ti Flasim, kreu i qeverisë ironizoi opozitën, duke u shprehur se pavarësisht të retorikës politike, dha votën pro. 110 vota pro, 0 abstenim, 0 kundër, projektligji miratohet në tërësi. Ftesa u mirëprit, u pranua, u ratifikua dhe në formën e një projekt marrëveshje, projekt ligji në Kuvendin e Shqipërisë, dhe Shqipëria si një shtet që ka zgjedhur paqen si busullën e vet të përhershme dhe që ka ditur të kontribuojë në tryeza të rëndësishme ndërkombëtare, e pranoi me një po të fortë edhe me votat e atyre që deri në momentin që votuan nuk lanë gjë pa thënë, po. Kreu i qeverisë u rikthye edhe procesit të integrimit, duke theksuar se viti 2026 është kyç për vendin tonë. Ky është një vit kyç për negociatat e antarësimit në Bashkimin Evropian. Është një moment vendimtar për procesin dhe për përparimin e Shqipërisë në rrugën e negociatave. Ky është një vit kur Shqipëria duhet me patjetër të provojë se është e gatshme jo vetëm ti kaloj reformat, por dhe ti jetësoj ato. Nuk harroi të ndalej dhe tek 21 janari. Për kryeministrin vrasit në bulevard mbeten ende një njoll për drejtësinë. Kjo mbeten një plagë e hapur, jo thjesht për familjarët e dëshmorëve të 20 janarit, po kjo mbeten një plagë e hapur për moralin e drejtësisë në Shqipëri. Kryeministri Edi Rama u shpreh se shpreson që drejtësia e re do të jap një përgjigje për familjet e viktimave, të cilët presin prej 15 vitesh. Kryeministri Edi Rama do ta nisë javën me një vizitë zyrtare në Izrael. Rreth orës 11 të paradites, kreu i qeverisë shqiptare do të pritet nga homologu Benjamin Netanyahu, me të cilin do të ketë një takim kokë me kokë, i pasuar nga një deklarate për bashkët për shtyp. Më vonë Rama do të pritet me ceremoni të posaçme shtetërore në Kuvendin e Izraelit, të cili do t'i drejtohet me një fjalim. Sipas protokollit që i është rezervuar një numri të kufizuar liderësh, përfshirë presidentin amerikan Donald Trump. Kreu i qeverisë do të jetë i shoqëruar nga bashkëshortja e tij Linda Rama, e cila gjithashtu do të zhvillojë një takim me deputetet gra të parlamentit. Kjo vizitë vjen pak ditë pasi Kuvendi i dha dritën jeshile aderimit të Shqipërisë në Bordin e Paqes. 3 persona u arrestuan pasi në makinën e tyre policia e Tiranës gjeti 1.3 kg kokain. Në pranga përfunduan Alban Kopaçi, kreu i grupit, i dënuar edhe më parë për të njëjtën vepër penale, dhe gjithashtu Elvi Meta dhe Igli Cenaj. Në afërsi të rreth rrotullimit të Saukut, shërbimet e policisë lokalizuan një automjet në të cilin u gjet sasia e drogës. Gjatë kontrollit në shtëpinë e Alban Kopaçit, uniformat blu sekuestruan edhe një pistolet, një armë gjau, municion luftarak, 121.000 euro, 60 milion lek dhe 5.000 pound.
Indeksimi i pensioneve, sipas ekspertëve, duhet jetë në përputhje me ritmin e rritjes së çmimeve të mallrave apo shërbimeve. Vetëm kështu, thonë ata, pensionistët do të jenë të mbrojtur nga shtrenjtimi i jetesës. Për pos rritjes së përshkatëzuar, pensionet në Shqipëri do të indeksohen me 2.2% në muajin gusht të këtij viti. Kjo synon që vlera reale e pensioneve të mos gërryhet nga rritja e çmimeve të mallrave dhe shërbimeve në vend. Për të nxjerrë inflacionin që ndikon në indeksimin e pensioneve, duhet ketë më tepër kujdes në produktet, mallrat dhe shërbimet që pensionistët, ndryshe nga pjesa tjetër e popullsisë, përdor më së shumti. Pra, pavarësisht nga indeksimi i pensionit, kur dalin në treg për të blerë mallra dhe shërbime, ata, si thua, penalizohen, sepse nuk i përgjigjet i njëjti ritëm i ndryshimit dhe inflacionit me atë të ndryshimit të çmimeve në treg. Megjithatë, edhe pse qëllimi i indeksimit është ruajtja e standardit të jetesës së pensionistëve, duhet pritur rreth 6 muaj deri në momentin e zbatimit të tij, kohë gjatë së cilët çmimet vijojnë të rriten. Kur bëhet indeksimi i pensioneve, ajo ka të bëjë me pikërisht me inflacionin e një viti më përpara, nuk bëhet me e përmuajshme. Pavarësisht nga statistikat mujore që nxjerrë stati, kur vjen puna për të nxjerrë pikërisht inflacionin vjetor që quhet, merret i një viti më parë, krahasimisht me atë që është indeksuar një vit më përpara, pra merret vjetore, jo mujore, sepse një muaj mund të ketë ndikimin e vet, sidomos në muajin dhjetor për shembull. Sipas të dhënave të Institutit të Statistikave, grupet e mallrave që kanë shënuar rritjen më të lartë të çmimeve janë ushqimet dhe pijet jo alkolike, zëra që kanë peshë vendimtare në shportin e konsumit të moshës së tretë. Rruga Burrel Skuraj është kthyer në torturë për drejtuesit e mjeteve. Përveç gropave të mëdha, ajo është mbuluar edhe nga dherat dhe gurët që kanë rëshkitur në të dy anët e saj. Autoriteti rrugor paguan miliona lekë për mirëmbajtjen, por ky aks po degradon çdo ditë më shumë. Rruga nacionale Burrel Skuraj vijon të jetë në gjendjen e saj më të degraduar. Ky aks rrugor që lidh qarkun e Dibrës me veriperëndimin e vendit, por jo vetëm, është kthyer në rrezik të madh për të gjithë drejtuesit e automjeteve. Gjatë orëve të para të ditës së diel në të gjithë segmentin e Shkopetit ka patur rënje gurësh dhe balte duke vështirësuar lëvizjen. Pa ashtu në shumë zona ka pranit të dendur të mjegullos që kufizon dukshëm fushpamjen për të gjithë drejtuesit e automjeteve. Problematike vazhdueshme mbeten gropat e hapura kudo në këtë aks rrugor, si dhe deformimet e trases që ka psuar ndër vite. Aksi nacional Burrel Skuraj është pjesë e kontratës B të rrugëve qendër Verilindje dhe mirëmbahet nga autoriteti rrugor shqiptar. Ndonse çdo vit lëvrohen qindra miliona lekë, gjendja rrugës mbetet kritike. Dëbora avion të vështirësoj qarkullimin në veri të vendit, kryesisht në zonat malore të qarkut Shkodër. Sipas parashikimeve, pritet rënje ndjeshme e temperaturave e shoqëruar me ngrica. Ndaj, autoriteti rrugor shqiptar bën me dije se po kryen pastrim dhe kriposje të plot takseve rrugore për të garantuar sigurinë e qarkullimit. Drejtuesit e mjeteve këshillohen të lëvizin me goma dimrore dhe zinxhir, si dhe të shmangin orët e para të mëngjesit dhe të mbrëmjes. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet, unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.